A ke vrejt që femnat shpesher janë ma stabile, të paktën në ushtrime. Kjo s'ka të bëjë me faktin që janë ma të kujdesshme e as që kanë teknikë ma të mirë. Këtë kjo lidhet me biomekanikën edhe qendrën gravitacionale. Me një qendrë gravitetit ma të ullt e ma të fokusume të ijet, ushtrimet esenciale si skati, femnave ju vinë ma lehtë. Kompozimi i trupit ju lejon me pas balans edhe stabilitet ma të mirë. Këto ke mujt me vrejt nëse ke përvu me bëna herë pilates si mashkull. Kur qendra e gravitetit është ma e ullt, trupi ka tendencë ma të vogël me hu balansin ose vijën e forcës. E për këtë arsye, femnat e gjejnë shumë ma natyrshëm pozicionin e sakt në ushtrime si skati, pa u përkull shumë përpara e tu e majt bushtin ma drejt. Meshkujt në anën tjetër e kanë qendrën e gravitetit ma nalt, dikon afër kraharorit. Kjo na lejon që me pas forcë ma të madhe në pjesën e naltë të trupit, ku edhe jemi ma të fuqishëm. Domethënë vetë trupat janë të dizajnuar ndryshe e gjejnë pika të forta në aspekte të ndryshme. Përveç kësaj, femnat kanë fleksibilitet ma të madhe dhe në ije dhe gjunjë, diçka që i lejon ato me arrit thellësi ma të madhe pa e detyruar trupin me dal për lëvizje natyrale. Kjo domethënë që dosa në shkojnë me të leme e jo me të bleme. Pavarësisht kësaj, kjo s'domethënë me afut skip konve sa har kimi u ushtru. E si gjithmonë mos harro me follow Urbanin e subscribe në YouTube.